Vetëm në 7 vjetë të fundit janë dërruar 7 deri në 8 herë në sisteme taksimi apo sisteme, sepse ne nuk kemi vetëm sistemet e taksimit të drejtorit nga shteti, por ne kemi dhe nga pushteti lokal. Dhe sidomos biznesi i vogël dhe i mesëm penalizohet shumë nga taksat vendore që i quajmë neve. Janë 3 fishuar dhe 4 fishuar taksa. Çfarë ndodh me këtë? Prandaj të thash dhe një që ky sistem i ri nuk u bë për asgjë tjetër sipas mendimit tim, u bë vetëm për ndaj sipas mendimit vetëm për ndaj afer korruptive, për të vjedhur disa miliona lek nga një oligark që është afër këtyre qeveritarëve dhe çfarë do ndodh? Do përkeqësoj gjendjen si po i kanë dashur. Dhe këto ne i kemi parashikuar dhe para 2 vjetë, dhe nëpërmjet televizionit tuaj neve ku kemi dalë në gjithë fushatën. Po, dhe edhe kemi dalë dhe kemi thënë që ky do jetë një sistem i dështuar. Dhe në fund fare, çfarë do ndodhi? Do ndodhi që nuk eci ky sistem, do instalojmë një sistem tjetër, do paguhen disa para të tjera tona, pa ca paguzit qytetarë dhe nga bizneset e vogla, do falementojnë disa mira biznese, po punë e madhe, falementuan tanë dhe le të ikin të marrin rrugët e kurbetit, siç kanë po ikin gjithë shqiptarët sot, dhe asgjë tjetër s'do ndodhi.